Ne presim edhe një mik tjetër të studios, i cili ndoshta për shkak të trafikut dhe për shkak të lëvizjeve që ka diet Tirana nga hëna në të premte, po edhe të shtundet dielën, shumica e akseve kryesore rrugore janë shumë të ngarkuara me makina e qarkullojnë. Megjithatë, e fillojmë bisedën me njërë me dy të ftuarit. E parë është Fani Aliko, fotograf. Mirëmëngjes Fani, mirë se erdhe. Faleminderit juve. Edhe Jovana Nikoci, e cila është modele. Do vi edhe Eduard Deda pak çaste më pas, të shpresojmë që të kap transmetimin. Tregojmë pak të mirë kuptushëm, do të flasim pak për modelingun, do të flasim pak për fotografin. Së fundi në mod është vetëm kjo gjë. Merë telefonin, bërë një selfie dhe direkt në rrjetet sociale. Sigurisht. Keni dalë në një qikë jashloje me këtë pjesën e selfit? Jashloje, se nuk jo, di sigurisht. Dihet aparati ka tjetër efekte dhe telefoni tjetër efekte. Jashloje, po që... Jashloje nuk... Në thonjza, u shpreva unë do shta më radikale. Por që se kam dalë telefonat tani me cilësi edhe shumë të mirë, dhe me fokus e shumë të mirë, apo që jashtë lojë, fotografin betet fotograf, do më thonë edhe... Pa diskutim, për shkak të cilësis, për shkak të... Sigurisht, sigurisht. Por që se edhe vetë fotografet e përdojnë të ularin, ka rase dhe më shumë se kamera. E, kuptoj. Fani, sa në modë është kohët e sot me fotografia? Flas për fotografin e mirë, atë profesionalen. Është shumë në modë, do më thonë. Është shumë rëndë se të gjithë, po edhe kush nuk është modele, po e përvon diçka, domethënë një foto, një gjë tek këtu, domethënë që. Kjo mania e photoshooting, për shembull, unë sot ngrihem me një ide që dua të kem një set fotografik. Është një mani që e kanë të gjithë, edhe duke qenë se unë shikoj një tjetër, një kolege apo një mik, dua ta bëj dhe unë, apo është diçka për të pasur kujtim? Jo, është thjesht, besoj është se tip kujtim ose një gjë e bukur që ose të dukem se shqiptarët e kanë çikë të gjën që. Po pra, si ka mundësi që ne jetojmë më shumë për të dukur? Për të tjerët, sigurisht. Kur ti shikon fotografin dhe punimin e dikujt tjetër, e një kolegu tënd, shikon fokusin, shikon elementet, shikon mënyrën ku e ka pozicionuar fotografin, që fa shikon më shumë? Unë si fotograf, do më thënë, shof në gjithë detajet, si në fokus, si në ngjyra, si në dritë, si në background, si në gjitha. Cili është elementi më i rëndësishëm për të pasur një foto të kompletuar në gjitha drejtimet? Drita. Drita është shumë element i rëndësishëm, është kryesori, do më thënë. E vërtet është, edhe në filmime, drita, së mos drita naturale, drita e djelit është shumë rëndësishme. Jovana, si ti e modele, si e ke filluar të pjesën e modelingu, dhe pse modele? Në ratë pari falenderoj për ftesën. Faleminderit që erdhe. Unë, kur vazhdova në fillim, të kontaktova nga një fotograf, dhe pas taj fillova bëra një sejtë fotografike, më pas vazhdova me sfilat të kam i event, dhe kështu gjërat. Po, pse zgjodhe të bëhesh modele në Shqipëri? Mendojnë që në një të ardhme të siguron një rrugë drejt vëndeve të bashkimit Europian apo Amerikës, aty ku modelet paguen shumë mirë, shumë të kërkuara, apo përshkak të ti e pëlqen këtë punë? Në fakt, në fillim shumë i kisha një dëshirë, sepse këtu në Shqipëri modelet nuk është që vlerësohen vaj shumë, fundja është edhe vështirë, sepse këtu moda në Shqipëri më shumë njerëzit stilistët zjedhin njerëzit e vetë, nuk është një modele zjedhët që vlerësohen vërtet, ose e meriton atë vënd. Në që kuptim stilistët zjedhin njerëzit e vetë, në kuptimin për të reklamuar veshët e tyre, paradat e tyre? Dhe në fund të fundit është zhjithur një modele edhe një 76. Mund tjetë një vajzë një e 65 e gjatë modele për shëmbu? Jo. Jo? Fani? Jo, sigurisht jo. Aja mund të quhet fotomodele. Fotomodele? A që i përshtatë vetëm për photoshooting, për po. Të diferencimin duha mund të kuptoj. Ku dalon një modele nga një fotomodele? Modelja është më shumë për sfilata, du më thëmë. Është vajzë e pasarela. Është dhe gjatë. Është dhe gjatë, sigurisht. Dikute mbi një 76. Nuk ka rëndësi të jetë edhe shumë e bukur. Sigurisht, jo. Rëndësi ka trupi edhe ajo. Qëndrimi, du të ketë prezenci modele shumë. Cila ka qënë vështirësia me madhe kur ti e ke filluar këtë punë? Qështjen e të ecurit, nështë të takave të qëndrimit në një pasarel? Të ecurit ka qënë i qike vështirë, edhe përbalja me kamra, tera parë. Ke pasur një njëri cili të ka... të ka orientuar, të ka mësuar se si duhet të ecësh. Kërë kam njësur në fillim fare s'kam pasur në fakta si njëri, thjesht... Shikoj e besoj Fashion TV apo këto... Po, shikoj e në internet shumë, Emine Qurmulla e ndjekja shumë, ishte modela që unë e kisha dhe e kam si idhull, që më pëlqen më shumë, edhe nga jo e më njësë më shumë. Ke provuar ta kontaktosh në njerë për t'i kërkuar në ndihmë, se
bota është bërë kaq e hapur tashmë sa që me një Insta direkt apo me një email apo me një mesazh në telefon ose i gjen numrin, mund t'i kërkosh ndihmë. Jo, në fakt me Eminën s'kam kontaktuar ndonjëherë, me motrën e Eminës po. Janë të gatshme për t'i ndihmuar vajzat e reja? Emina është një njerëz shumë i mirë, edhe jo vetëm vajzat si modele, por edhe njerëzit e tjerë janë ndihmo shumë. Njëherë do ndjek shkollën, pastaj kuj diet. Je në shkollë aktualisht? Je student? Po, studoj për gjuhë letërsi, po. Studim për gjuhë letërsi, paske zgjedhur deg shumë të bukur, pak voluminoze, po shumë të bukur, këtë e kam nga eksperienca personale. Ndërkohë, Fani, më trego pak trendin e fundit të fotografive të eventeve, që ndryshojnë nga photoshooting dhe nga fotografi personale. Trendi fundit në për eventet, du më thënë, mund të quaj më shaj pjesa e banerit që e përdorin të gjithë eventet. Du më thënë, vendosin një tip këndi dhe e vendosin tip studio. A, improvizojnë një studio? Po, improvizojnë diçka të tilë, do më thënë. Për eventet kjo është më e përshtatshme. Mendojnë që ka ardhur koha të ndryshojë diçka, për shembull edhe në rregullimin e profesionit tuaj. Ka shumë fotograf, njerëzit ndonjëherë kanë pak vështirë të orientohen, se cili duhet të ketë atë specifikën e vetë që unë, për shembull, zgjedh Fanin sepse më pëlqen mënyra se si i bën fotot, për shembull në natyrë, po them. Sigurisht. Sa vjen dhe kalojnë ditët, domethënë, kalon koha, fotografët po mund të themi që po selektohen, domethënë, nga fotografët amatorë dhe fotografët profesionistë të kush janë. E i selekton koha, apo i selekton dhe koha dhe njerëzit dhe puna që bëjmë fotografit, dhe më thënë. Sa më punë e mirë, ashtë. Cila është pjesa me vështire një fotografi, pjesa ku realizon fotografit për të futur edhe në lukurën ati që po fotografohet, apo pjesa e përpunimit më mbrapa të këtyre fotografive? Më e vështire mund të themi, pjesa përpunimit, pjesa që bënë fotot është, dhe më thënë, sa më pozitivitet a marë, është punën, ndërkohë që bënë setin, aqë më mirë shkon konsertit, do më të pasaj, ishtë një versisit vogël që mund zjatit nga gjatë punimit fotos, përpunimit, do më të gjitha fotot ka nevoj për përpunim, Fani, si më ndonë? Jo gjithmonë, shumë rallëm. Do më thënë, ka dhe foto që nuk ka nevoj për përpunim fare, por që jo gjithmonë. Për shumë ti si specialist që je, ndërkohë erdi, eja Eduard, unë e justifikova, për shëndetje, justifikova pak mungesën tënde, ma mori mëndja, edhe unë prandaj thash që trafiku të pak të në Tiranë në ditë të javës është pak më kaotike dhe është pak vështirë të depërtosh, sa do që të futesh edhe në rrugicat e Tiranës. Simi duke folur për fotografi, në fakt, po do ndalemi dhe tek aktiviteti fundit që ke organizuar. Këto regullimet në ndërhyrjet në për fotografi, i kërkojnë vetë personat që fotografojnë, apo ti si specialiste dhe si profesioniste shikojnë që dëgjose në këtë pjesën këtu e Telina ka nevoj që tjepet pak drithije për shumë, dhe mund? Po, varët, e kërkojnë dhe personat që kërkojnë shumë rallë, më thënë, po më shumë e shikojnë dhe fotografit. Duan të e natural? Ka rase që ose natural, po më shumë e vendos fotografit, du më thënë, e mendon fotografit që duhet, që nuk duhet punuar. Po Photoshop-i? E, është Photoshop-i përka shumë regulira, da kur na vinë konkurentet për mis, nuk e dalon. Më erdi një fundit fare që kur e kësha parë në foto ishte një mreguli, dhe kur erdi live, unë nuk e një fësha. Thash më falë, po tia jo e fotografis? Po, ta. Unë jam tha, po, që atë bëndë, më ka transformu fotografis, që nuk e një pasën vetët. Unë përne me revista edhe me Fani kam bërë shumë bashkëpunim, me Fani është një ndër njerëzit që nuk bënë shumë Photoshop, nga fotografët. Edhe mua kjo më përqenë naturalja. Që i rinë fotografisë natural, nuk e transformë personajin, kurse ka dhe shumë personaje që unë kam pasë në përkopertina të revistës, të cilët vinë dhe këmgullin për t'i ndryshuar dhe për t'i bërë ashtu si që të duan t'jenë. Në momentin që, përshemë, ka një nishan, ti nuk mund t'ja heqesh do të nishanit, sepse ajo nishanin e ka gjatë gjithë jetës. Në momentin që ka një formë, një fizionomi të ndryshme, ti nuk mund t'ja deformosh noflën, ma të gjënë, ashtë të ndryshin gjerë të knoflat, mishto pak noflën. Ndryshojnë identitetin i bje. Ndryshojnë pak. Por sepse nuk është se gjithë njerëzit kanë fatin për t'i taku live dhe thonë, ato që s'më shofin live, më mjetë nuk keni imajin e tilë në fotografikë, që kjo është pak shumë edhe në videoklipe, po të shojmë, ka shumë punime, ka shumë dërhyrje, efekte. Efekte që i bëjmë videove, ka. Që i zgjasin, i hollojnë,
Edhe fotografia ka pak. I bën një fotografi me rakus nga poshtë për shembull dhe ajo del shumë e gjatë dhe hodh dhe kur ti e takon. Kanë është kjo mania domethënë që ma bëj foton pak më poshtë duke më e gjatë. E kam edhe vetë atë manin ndonjëherë. Them kolegëve, dëgjoj, më ndohu të më kapësh pak më të gjatë se kemi ka natyra. Tani ka edhe shumë programe në telefon që njerëzit po i përdorin vetë dhe po na friksojnë kur i shohim sepse është një Kaca, për shembull kam dhënë 2-3 selfie me ca njerëz që kur ti e ke parë ke thënë a jam unë? Jam unë. Edi ke pasur aktivitetin më të fundit, unë në fakt e kam ndjekur edhe nëpërmjet një miku ton të përbashkët që ka qenë me ty në Filipine nëpërmjet Erionit edhe mora edhe ca përshtypje që kaluat shumë bukur. Më trego pak për aktivitetin për eventin për përfaqësimin e Shqipërisë tonë atje që pati sukses. Po, patjetër, ishim me një datë 29 janar, është mbajtur Miss Universe në Manila të Filipine. Ne u përfaqësuam nga Lindita Idrizi, nga Elbasani, mos gaboj. Goca që kishte fituar Miss Universe në Shqipëri, përfaqësonte Shqipërinë. Dhe Lindita u përfaqësua densisht, ishte gocë karakter shumë e veçantë, ishte me një fizik jashtëzakonshëm, 1.80 me një ca flokë të çuditshme, stil afrikan, lëkura e bardhë, sy të blu. Dhe ishin disa tipare që ato e daluan në 84 konkurentet Miss Universit. Paska e shumë mjeftushëm. Ajo fitoj Miss Fotogenin, ne për herë të parë morëm një çmim të tijil, në Shqipëria ka prej 15 vitesh që përfaqësohet në Miss Universit, ka pas rënditje shumë të mira, por jo që ti dalosh për një çmim enkas. Lindita u përfaqësua shumë mirë, ne patëm vëmendjen e duhur, Shqipëria pati PR-in e duhur, kishte video në të ndryshme që u pa nga Shqipëria në atë program. Është një program që shifet prej 1.5 miliardë njerëz. Miss Universi është një programi që shifet më shumë në gjithë botën. Dhe paska shikuar shumë. Shohësh 1.5 miliardë njerëz në Fox TV të shohin një krijesë shqiptare, një imazh shqiptar, një emrin e Shqipërisë, Albania, është diçka e mirë, është diçka që na nderon. Nuk është maksimumi që mund të marrim. Ne duhet të punojmë shumë për atë përfaqësim sepse ai është një kompeticion që ty të jep shumë shikueshmëri. Në momentin që ti klasifikohesh në 12-shë apo në top 5, në 5 më të mira, ti e ke akoma më shumë mundësi për të folur për vendin tënd, për t'i bërë reklam bregdetit shqiptar, ato t'japin mundësi që ti të dërgosh video nga aktiviteti i misit, mis Shqipërisë, për shembull, mis Albania, mis Universit Albania, në momentin që ti kurorzohesh dhe në momentin që ti ke punë sociale, ke punë kulturore që ti bën aktivitet të ndryshëm në Shqipëri, atëherë ato t'i publikojnë në natën finale dhe është vetë licenca që nuk është vetëm thjesht një konkurs bukurie, por ka dhe kauza të ndryshme. Përsa i përket dhe bamirësisë dhe aktiviteteve sociale. Kjo që ne duhet punojmë që të marrim sa më shumë minutazh në atë lloj programi që të përfaqësohemi sa më mirë. Nuk pretendojmë të ikim ta fitojmë, por të paktën të ikim dhe të qemi pjesë të Shqipërisë atje dhe ndoshta edhe mund ta fitojmë. Nuk është, ne kemi gocat bukura shumë, por këtu është një mentalitet i gabuar. Këtu gocat vinë shumë të vogla për të konkurruar. Janë të gjitha, përshtypse 60% e gocave që vinë konkurrojnë Miss Universe Albania janë poshtë 18 vjeç. Dhe unë ju bëj qartë që ju vini vetëm për eksperiencë ose për të mbush numrin, sepse ju nuk mund të fitoni. Dhe pasioni tyre, ata do të jenë patjetër, do bëhen pjesë. Ne tani kemi vendosur një limit moshë 17 vjeç, që mos të jenë më pak se 17. Për arsye sepse nuk e përballojnë dot famën në momentin që je 15 vjeç, që gjëja e pa formuar për asnjë vëmendje të madhe mediatike. Ky ka qenë aktiviteti, ky është dhe aktualisht ne po fillojmë për Miss Universin që do mbahet në 25 maj në pasin e kongresave, kemi filluar përgatitjet, do bëjmë Miss Universe Albania që do zgjidhin përfaqësuesen e radhës për në Miss Universe. Që do zgjidhet Shqiptarja që përfaqëson pas e Shqipërin atje. Sa të kujdesshme janë vajzat për të mbajtur titulli në vazhdimësi? Sepse, okej, është si puna saj, okej, e fitove vendin e parë, po çështja është si e mban, si e menaxhon, si e përfaqëson Shqipërinë për ftesat të ndryshme që bëhen në përmjet ati titulli? Atëherë, nuk mund të them që gocat në Shqipëri janë realisht shumë bukra, por
Akoma, tu nuk kanë shumë informacion, ndoshta se çfarë është ai titull. Në momentin që unë po ju them, shikoj 1 biliard e gjysmë njerëz, këtë gocë, këtë imazh, këtë modele, këtë mis, ta quajmë si dush, ti do të jesh zonja që të hecësh në jetë. Do të thënë, është një vitrinë jashtëzakonisht shumë e madhe, si në modeling, si në aktrim, si në mund të shohë një regjisor, mund të shohë pra të shef një shef e gjithë bota, po thuajse. Ideja është tu që këto goca në Shqipëri, si çdo gjë këtu para gjithë, janë shumë paragjykues nga çdo gjëje. A moderatore, a drejtori Miss Universit, aha, më mirë, a modele, po tani më çdo gjë, jo që e paragjykojmë në sensin, nuk po marr atë sensin e seksit apo të moralit, po them, ne mundemi të zhvlerësojmë çdo gjë që fare na rrethon. Ne edhe në Shqipërinë e parë, ne edhe në Shqipërinë e zhvlerësojmë non-stop çdo ditë, ku jetohet këtu, ku vend zbohet, ne jemi gjithmonë të na shumë pa lumtur me veten, edhe janë pa lumtur dhe me misin. Po është një depresion masiv, ndoshta edhe injektuar, edhe pa të drejtë, se ndoshta nuk kanë pasë, se ka dhe më keqë të Shqipëria. Unë për shembull isha në Filipine, pa atje ishte mrekullik, ishte ndërtesa edhe hotele, ku ne ishim me pesyje, super kazino, super vëndet luksoze, po ishin dhe njerëzit që flini jashtë, është vëndi botës tretë, që ishin me kasole, që vriteshin çdo ditë sepse ti pisha shash, kurse këtu je, domethënë, e të drejta e njerëzit janë sepse ti fatmirësisht je vend gjeografikisht në Europë. Të bekuar jemi nga pjesa gjeografike. Pra ne nga çdo gjë të bekuar, por nuk e dim. Edhe nga imazhi, po edhe nga resurset që ka vendi ynë. Por ne nuk e dim dhe ne nuk e vlerësojmë as titullin, as politikanin, as edhe kena një çastje masive për mos më vlerësu gjërat që na që e njihni Shqipërinë në Filipine? Apo do mundoheshit të thoshit që dëgjosa Greqia? Përmes Italisë ne identifikohemi. Në Shqipërinë kam qenë në kompeticion edhe në Las Vegas, që ne shoqërojmë stafi i Miss Universit, e shoqërojmë gocën përfaqësuese. Shqipërinë nuk e njohin shumë. Shumica amerikanëve kanë doktrinën që gjithë bota është në luftë, ne jena vendi me paqen botë. Ato ka amerikanë që s'kanë shkuar akoma në New York, kështu që ka shumë që nuk e kanë ndërtuar në New York, por shqiptarët ne relativisht nuk na njohin në përbot, kur ikim për këto kompeticione, jena shumë të vegjël. Është rasti më i mirë për të treguar një Shqipëri. Ne tregojmë Shqipërinë, tregojmë atë imazhin se si jena, se ka shumë vende që na kujtojnë se kena vetëm sy. Mes. Po ne tregojmë që jena me dy sy, jena shumë të bukur, jena shumë të mirë. Edhe mundemi që t'i bëjmë promocion sa më shumë Shqipërisë. Jovana, do marrë pjesë në ndonjë nga këto kompeticionet ndërkombëtare? Po, nuk i dihet, ja do të shojmë, sepse këtu vendos njëri, Jovana ka aplikuar për të qënë pjesë në Miss Univers Albania. Do të shojmë, nëse do ketë prapë këtë dëshirë për të qënë pjesë e konkurimit, pas të mbaret nëse këtu përzidhet njëri të cilët e zgjedhin finalistët edhe fituesën. Varet, nuk është në dorën e produksionit. Produksioni zgjedh një jury e cila pastaj ajo vendos për sa i përket fituesës. Por do të them që 40% të votës e ka dhe gjithë stafi që organizon konkurimin, sepse ne punojmë çdo ditë me to, ne dim se kush janë, pak a shumë, se nuk i njeh totalisht mirë, por në 2 muaj që ne punojmë, ne 40% vendos stafi, duke filluar nga fotografi, grimieri, gjithë stafi pyetë. E kuptoj. Dhe pastaj merr edhe 60% votat e jurisë që binën apo dhe dakord me ato që ne kemi asia. Në Shqipëri ka disa, nëse mund të them, kompeticione bukurie. Ka ndonjë garë të fortë ndërmjet tyre apo secili ka patentimin e vet? Unë në Shqipëri nuk kam nuk mendoj që ka shumë. Janë vetëm 2 konkurse, që janë të mirë fillta, prestigjioze, që është Miss Shqipëria, që organizon Petri Bozu, që është një kompeticion shumë i mirë, ka shumë vite në treg e tjere, dhe Miss Universit, që është pak më, është më fashion, por që janë të dy kompeticionit më të mira në... Keni rivalitet juve me së njëri tjetër, apo keni bashkëpunim? Si funksionon? Por nuk është që unë kam, ne dhe më thënë, asë nuk kemi një bashkëpunimi malë, pa asë një rivalitet që jashtë zakonshëm, sepse jena dy frym të ndryshme. Unë kam një franchise, për shembull, me kompanin e Miss Universit. Ai ka vetë një kompani, ai ka Miss Globin, që ka vetë produksion, është produksion serios që ai e bënë. Do me thënë,
jemi dy botë paka shumë të ndryshme. E kuptoj. Unë jam më fashion. Miss Univers me Miss Globin. Po, Miss Univers e ka Donald Trump. Miss Globin e ka Petri. Miss Univers i bëhet në Amerikë, Miss Globin i bëhet të të mëtën. Ndryshen që dë gjë ndryshen, si ndryshen që në Luani me Ora Newsin. Televizion janë të dyja, po... E vetëm se ne kemi në gjyshë në kajnë njëti. Ose ju me Vision Plusin, ku ndryshoni ju? E kuptoj, e kuptoj, po jo banë. E morë, e kuptoj banë. Po qëfar do, nëse kështë diçka për të shtuar? Në fakt, du në vjetë kisha dëshirë shumë të madhe të mërja pjesë në Miss, edhe më pëlqen të shumë. Miss ju ku se tani, nuk është se kam ato dëshirë në madhe si që kisha vjetë. Se qëfar ka ndryshuar? Jo, s'ka ndryshuar në të një që, po thjesht tani, me ndoj, si pas mendimit tim, që një modele, që ka një status prej modeli, nuk ka nevoj të marrë pjesë në Miss, të bëhet Miss. E kemi gavim të dyja. Jo, po mund t'jetë kështu për shumbull që... Po, dhe gjo, Lindita që vitoj këtu, Lindita Idrizi, është modelja më e mirë shqiptare. Dhe Miss Univers Albania. Është absolut më e mirë. Ka bërë gjitha kompanjit më serioze si spote. Ka punu e vetëmja në Milano, pas spot, pa patur asë një menager. Nuk ka patur menager, ka punu Milano vetëm. Ajo, në momentin që është kash e kërkua në Shqipëri, dhe në kash mundësi që ka pas në Itali dhe ka bërë punë, se mund se japësh një mundësi që ta shohin këta 1 miliard e gjysmë njerëz, dhe e të kapi punë dhe në Amerikë. Ajo është i vetëmi potencial që ne kemi, ne nuk mund t'ikim atje se nuk kena formimin e duru për t'a fitu, për momentin. Sepse për t'a fitu dhe t'je shumë zonja, dhe është një shkollë t'jash zakonçme, një kulturë të përgjithshme t'jash zakonçme, të gjithë një anglisht e ekselente, të keshë bërë të punë bëmjështie, që këtu gocat modele nuk i bëjnë fare. Dhe ti, Linda, është i gjishte fenomeni që unë besova bashkë me jurin, dhe ajo në nderoj, fitoj Miss Fotogenin, dhe ajo është sigur për tregun Amerikan që mund punoje. Përse ka një titull nga Shqipëria, ka një titull nga Miss Universi, dhe ka gjitha potencialet për të punu si modele ndërkombëtare. Dhe kjo është ajo që fa ne mund bëjmë, se këtani nuk është më Miss që ti dhe të rishë edhe të rishë mbyllur aty të mashkurohen, të fërkoshkurohen gjithë vitin. Ti do t'i kështë punosh modeling. Në momentin që ti punon modeling, ke sukses, atëherë licenca vlen, kompeticioni vlen, gara vlen, dhe kjo është e pëse unë e bëjmë Miss Universi, sepse ka një trampolinë që ti mund të nxjerrësh një njeri në jetë që mund bëhet modelja më madhe dhe në botë, nuk është një që di... Dhe unë këtë mendova që Miss Universi mund të shërbejë shumë mirë si trampolinë për të qënë pjese ikone e revistave më të njohura ndërkombëtare, pasarelave, e shtëpive të modës... Absolut, ne tani kemi një projekt me Fadil Berishën, që Lindita do të shkoj atje, unë sras Linda, Lindita nuk pëlqet, Linda do të shkoj atje, dhe do të regjistrojt në 2 kompani shumë serioze në New York, dhe punoj e për këtë modelingut. Dhe kjo, ajo, misi, përfajsimja e lindës atje, e ndimon shumë për punën në Amerikë. Ajo, për shumë, këtu ishte marë maksimumin në Shqipëris. Nuk ishte që akë mërë të mërë Shqipëris. Nuk ishte që fa, e kuptoj që kishte nevoj për dalë. Dhe, po të vejmë re dhe Adrela Dushin, që është një ndër gocat e Miss Universit, Jessica Berberin, të gjitha këto goca, të gjitha këto goca punën në Amerikë, Angela Martini, të gjitha këto, dhe mësën, vitrina e Miss Universit, botëror, është një vitrin shumë e madhe, dhe ty të ndryshon jetën, dhe ne, përmes tyre imazheve tone, që janë shumë bukra, mund punojnë dhe mund të identifikojnë në botë. Është e vështirë të qasht në tregun Amerikan? Vështirë është të qasht në tregun Shqiptar, por është më e letë në momentin kur ti ke një përkraje, si që është Fadil Berisha, që e njofin dhe ka qënë, është fotografi zyrtari familjes Trumpit, është fotografi zyrtari Rolexit, është ka lidhjet e jashtë zakonshme, dhe në momentin që aji të jep një support, e ke më të letë, i këtu kur ty të jep një support një regjizor, apo një autor programi. Kjo është ajo që në jep dëshirë, ose në jep kurajo për të dërguar gocat atje, sepse një gocë që merë Miss Universin fito dhe i vizë 3 vjeqare amerikane, të cilën atje mund të konvertojë si vizë pune. Leje qëndrimit, fakt. Janë shumë gjyra që kjo loj kompeticionin ti mundëson dhe ta letëson punën, se ti mund t'je shumë modele, shumë e mirë, merë ti nuk mund t'i kështë dhe të punosh në Amerikë, nuk mund t'ma është dhe t'i vizë për në Amerikë, ne i dim se si shkën këtë gjyra. Që gjë është ne... Kjo që në ndimon dhe kryesori është Fadil Berisha që në... Pa një cilat janë punët e tua të fundit që kene përduar? Punët e fundit. Punët e fundit jam duke marrë me një projekt tani me disa personajet ndryshëm, po për disa portrete në momentet më të lundra të personajet. Se e bukur shumë dhe... Po është diçka që nuk është se kam gjuar ose e ka bërdi kush faktin këtu të ne.
Dhe me këtë po merrem tani për momentin. Kushton shumë të bësh një set fotografik? Kushton shumë, nuk kushton shumë nga. Po them për shifrat, mos më thuash shifrat vetëm për të krijuar një ide. Kushton shumë, po varet, po të fotografi nëse do të ketë një punë të mirë, sigurisht do investoj te një kamerë e mirë, te një lente e mirë. Pastaj edhe koha është shumë e çmuar, kështu që. Po është e çmuar, e kuptoj. Ku e shikon veten, të paktën le të themi në fund të këtij viti, Jovana? Ke bërë një lloj, ke qenë se dhe Edi besoi ti jep suport për kompeticionet. Se qesh Edi? Unë u jap suport gjithave një lloj, 20%. Jo, nuk thash, kësaj më pak dhe dikujt më shumë, absolutisht, por në kuptimin që ke një njerëz që mendon që mund të futë një drejtim të duhur dhe që t'ia vlej në fund. Jo, nuk kam ndonjë njerëz që mund të ndihmoj. Këtë vit mendoj të merrem më shumë me ndonjë sfilat, me ndonjë set fotografik, me ndonjë revist. Ku i gjen setet fotografike? Ku i gjen sfilatat? Ku me duhet kesh një lloj kontakti, një lloj lidhje për ti? Po, për shembull, kur punoj në Kosovë, me ndonjë fotograf kosovar, më kontakton fotografi. Këtu në Shqipëri varet. Siç po thoshte Edi që ne kemi një staf fotograf që zgjedhin gjithë vajzat ose varet çfarë stafi mund të jetë. Kur konkurrentet, ne për shemb na vijnë shumë aplikante, dhe ti fiksohesh me një. Unë jam fiksuar me Linditën për shemb para 3 vitesh. Me gocën që fitoi sot. Po. Ti të vjen një konkurrente dhe gjithë stafi fiksohet me atë dhe normalisht ajo e ka të atitudin. Të imponon duket sikur ti merr pastaj atë dhe menaxhon pa e ditur fare. Po pse merr pas 3 vitesh mis? Po sepse u rrit, e kishte moshën e duhur, ishte 16-17 vjeç, kur kam njoft 16 vjeç, nuk mund të fitote dot. Prandaj ndodhin këto. Normalisht do çdo gjë pjekurinë e saj, nuk mund të jesh, nuk lese nuk ta lejon licenca, po nuk patë 18 vjeç e gjys që ti të fitosh. Dhe ndodh që ti merr di një personazh dhe ti nuk ta ajo nuk ka pik interesi ndaj teje, por ti inspirohesh te ajo dhe ti e merr dhe e menaxhon ose e fotografon, e bën personazh publik në për revista, në për këto hapësira që un kam. Për shembull ka qenë rasti i Lindës, ku në momentin që e kam pa direkt, e kam prezantuar me Fadilin dhe kena bë fotografi direkt me Noizin. Dhe ti bëj Fadili fotografi është goxha lajmë. Në momentin që ka shumë raste që për shembull vijnë nga diaspora, kanë të rinj, të reja që kanë shumë pasion, do thonë paguaj sa duash, do të bëj 20 foto etj etj dhe ti kam biseduar me Fadilin disa raste dhe thotë nuk e fotografoj dot. Se nuk ka inspirim për ta fotografuar, edhe se ti paguaj. Do të thonë ai ka nevojë, do të thonë një fotograf ka nevojë të inspirojë. Absolut, do të kesh inspirimin e duhur që ti të investosh, do të kesh një besim, do ti të shohësh dhe ne shohim se kush është ajo që mund të jetë nesër një mis i vërtetë. E kuptova. Do të thonë se po nuk të dajë inspirimin dikush, ti nuk punon dot në këtë lloj fushë. Ti mund bësh foto pafund, por në momentin që ti nuk e don atë personazhin që fotografon, ti nuk ja nxjerr dot fotot. Unë merrem me fotografin, vetëm nuk kam marrë akoma të bëj foto. Jam fotograf. Unë përgatis gjithë skenarin e fotografisë. E kuptoj. Duke punuar në revistë. Në momentin që ti ke një personazh dhe unë realisht jam pak ekstrem në foto. I du fotot pak erotike, po të zhveshura, po të jenë bukura, po jo pak alun vulgaritet. Edhe kur vin njerëzit me dalë revistë tek mua, marrin me çanta, vin me gjithë çanta, tre çanta rroba, edhe në fund fare kur e shohim që kanë dalë gjithë zhveshur. Sot u dikoti mora rroba, thon gjithë zhveshur dola. Po pse ke këtë manin? Mendon që shet më shumë apo mendon që jo, nuk është çështje që shet më shumë, por reklamohet e bukura nëpërmjet erotizmit. Detajet janë shumë të rëndësishme. Ti për shembull vetëm me një shall ti mund të bësh një foto, kanë bërë një kalendar tani fundi, edhe ka qenë vetëm me ca aksesorë të veshjeve kombëtare dhe ka dalë jashtëzakonisht shumë i bukur. Për shembull, kam pas një rast ku bëja një kopertinë dhe kishte vesh fustane pafund, ku diun se çfarë. Një shoqja e personazhit kishte një pellush. Bëjte si jak, nuk ishte as pellush, fare ishte një copë pellush, si themi. Dhe e mora dhe ja mbështetëm këtu dhe ajo ka dalë me atë në kopertinë. Na rrof ne që kishim marrë gjithë në butikut me vete. Kupton? Dhe vaje se çfarë ti inspiron për momentin. Çfarë ti krijon? Do të krijosh diçka domethënë, se ti të marrësh të nxjerrë ti me atë bluzën, okay, del, nuk është ndonjë problem. Po momentin që të marrë një çorçë qaf, të mështjellë, të bëj, ti del komplet çetër kush. Po vjen Andoena Labani në studio, edhe vjen Andoena, kishte marr disa rroba b. Në fund fare i them, okay, hiç këto, hiç ato, dolë vetëm me xhaketë edhe pas i gjë poshtë, edhe thotë më mrof që i mora atë rrobë ataj, disë prap kështu dola. Mirë, Andoena është prap personazh edhe e do shumë, edhe kamera, edhe aparati. Unë kam ikesh dhe di që e do. Se ndonjëherë ka një gjë të tillë për shembull, ka njerëz si puna ime që nuk din të dalin fotografi. Jo, ashtu thua ti, por nuk ka ditë fotografi me tregu këndin tënd. Ose dhe nuk di ti të impostohesh, për shembull unë me kamerë mund të kem një marrëdhënie shumë të mirë, të kundërtën e kam me aparatin.
Por... Dhe si puna ime duhet të ketë shumë të tjere, kam përshtypjen, ose ndoshta është çështje kompleksiteti pastaj. Është çështje e kompleksitetit dhe nuk e gjet fotografin e duhur, që do të thotë për tre tyt, ti do t'i japësh këtë gjë aparatit. Ja do t'i ja, jap mirë mundsinë. Do t'i jap mundsinë fanit të më ndryshojë njëra, mund të më ndryshojë mua apo të kuptimin. Po nuk e vend diskutim që ka të bëj shumë fotografin në mënyrën se si ti pozicionohesh dhe se çfarë për të nxjerrë më të mirën tënden. Kjo është kryesorja. Po dhe fotografia është gjendje, këtu te ne po i heqin gjendjen fotografi. Fis në Photoshop. E vërtet është. Do të thonë, momentin që ti merr ca personazhe për të publikuar, është një moment, është një gjendje që ai ti të transmeton diçka dhe do të ketë do të ketë diçka, pse ajo është letër. Në fund fare ajo do të printohet në një letër apo do të jetë në një telefon që ti do e shohësh, por nëse ai nuk ka një dimension, një lëvizje fotografia, dhe fotografia nuk mund të ketë lëvizje nëse nuk ka masë rrotë. Nëse nuk ka masë lloj gjë mimik. E vërtet. Dhe kjo është problemi që haset sot të gjithë njerëzit, fotografia është bën një pjatë. Nuk është më fotografia që ti di më çfarë, është një gjë ftohtë. Një gjë ftohtë dhe një pjatë, që ti ke gjithçka është fshuar çdo gjë, ti nuk ke më hund. Ti nuk kam parë asë që djegin komplet pjesën e hundës lart dhe ti nuk ti vetëm po i dali këto dy vrimat. Vetëm dy vrimat dalloj çike po. Ka fotografi shumë të dobta, po ka dhe shumë fotografi që ndoshta edhe në një del e mirë. Ose ka sete që ti punon, unë kam parë duke, unë sot i shof duke punu në setin e fotografisë, ndarë kërë një është fotografin punë të gatshme. Ti ka mundësi që ti e nxjerr ka shpejt. A do të studiuar cila ka qenë më mira, do të thënë, tu është një... Ne disa shkrepi i bëjmë me telefon dhe rrim goxha që ti e studion e shikon cila mendon se mund të përcjell më mirë atë që ti ke dashur të shprehësh në përmjet fotografisë. Pastaj varet edhe nga këndvështrimi personal i gjithë secilit, apo jo Fani? Sigurisht, sigurisht. Po që nuk e di domethënë. Është sigurisht që foto duhet të ketë një gjendje sepse foto nuk është aparati. Është këtu. Është atje. Dhe nëse nuk e shkrep këtu. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio. Mezi pres të vitë shikoj në 25 maj në vazhdim me kongreseve, do të sjell dhe ftesat. Pres ftesat unë, sapo do ta thoja për ta ndikur dhe për ta marrë. Dhe shpresoj që fitusja mos ta kontestosh, të pëlqejë. Na, unë preferoj të bukurën, po mbi të gjitha preferoj nëse është e bukur përveç se jashtë, edhe pak së brendshmi. Atë së brendshmi e kena kaq të vështirë për ta kuptuar në 2 muaj. Po mirë, unë e marr me mend që juve bëni përpjekjet maksimale për të zgjedhur që e bukura të jetë në simbioz, si jashtë edhe brenda. Mundohemi, por jo gjithmonë arrihet. E kuptoj. Dhe këto janë goca të reja që ndryshojnë çdo ditë dhe këto bukurinë shpirtërore do t'ju vinë në rritje, nuk është se mund ta kenë sot. Sot janë me ëndrat e adoleshencës, me ëndrat e shpërtimit në momentit të rinisë etj. Etj. Do të rriten, do piqen, do të bëjnë gjëra të bukura, por në momentin që kanë bazën, që janë pak të vërteta dhe njerëj, atëherë ato do rriten gradualisht. E kuptoj. Shumë faleminderit, faleminderit Jovana edhe rrugën mbar edhe në këtë suksese në këtë rrugë tim të mbar, më mirë ta them, Fani faleminderit dhe kemi ca fotografi për të bërë tani.